të mos presësh gjë nga politika dhe institucionet, por të marrësh vetë frenat e jetës dhe mënyrës se si duhet trajtuar një qytet. Kjo thirrje ju drejtua të rinjve Shkodran, ku 40 prej tyre shpalosën idet inovative se si do të dëshironin ta shihnin Shkodrën në të ardhmen. Është një aktivitet për të rinjë, me qasjen inovative të design thinking. Ideja është që të angazhohen sa më shumë të rinjë në mënyrë si të prodhojnë gjëra më të mira për Shkodrën. Angazhimi rinor dihet që është çelësi për një zhvillim qëndrueshëm të secilit qytet. Dhe ka për qëllim edhe që t'i japi fije shpresë më shumë të rinjve në mënyrë që ta shikojnë të ardhmen e tyre në Shqipëri dhe jo jashtë saj. Shpesh themi që të rinjt nuk bëjnë asgjë vetëm rinë nëpër celulare. E dëgjon këtë shpesh nga të rritur, nga prindët, nga mësuesit, nga njerëzit. Të rritë kanë dëshirë që të bëjnë gjëra. Edhe kjo është një nga mundësirat që Zyra e Kombeve të Bashkuara e ka dhënë për t'i thënë të rive, ejani, mësoni disa forma, merrni disa metoda se si t'jeni inovator, në mënyrë që mos prisni që zgjidhjet vinë vetëm nga bashkia, nga qeveria, nga prindët, nga mësuesit. Ju keni marrë kaq shumë investim nga e gjithë kjo shoqëri me arsimin që merrni, me shkollën që bëni, me teknologjinë që përdor. Ju mund të merrni pjesë që të bëni goxha zgjidhje. Të rritë mendojnë se kryesore është të gjejmë ndryshimin brenda vetes tonë, duke e ndryshuar kështu mentalitetin. Po ashtu rrjetet sociale, veçanërisht Facebook, Instagram apo WhatsApp, duhet të mos keq përdoren. Kam javë gjëra me të cilat ato dolën, nëse do shikoni atë tabelën aty. Ne filluam ditën e parë që nga gjëja që nëse do kishe 1 minutë jepje për qytetin tënd, çfarë do ishte ai 1 minutë? Çfarë do kishe bërë ti me atë 1 minutë? Çfarë do sillje, çfarë ndryshimi do sillje? Edhe kam mjaft ide. Idet janë që nga çfarë mund bëjmë ne për të sjellë ndryshimin brenda vetes tonë, pra që janë ndryshime në mentalitet, në sjellje, deri tek si mund të krijojmë ne platforma teknologjike ku njerëzit ta kenë më të lehtë për shembull që të gjejnë punësim. Ambasada britanike dhe organizmat e tjerë kanë menduar që idetë më të vlefshme të mbështeten për t'i ndjekur më tej në realizimin e tyre, mbështetje e cila shkon deri në $5,000.